Mirë, mirë si mbet. Ma pengosh dhe në faktën ti ma pengosh. Me se ngele duke qarë. Jam tip emocional. Mirë ja tani. Po më thoshe që ndjesht çuditshëm. Shumë çuditshëm. Pse? Jo, në sigurisht ta kemi parë fare. Mendoj që më mirë është të ndjesh ashtu sigurisht ta kemi parë fare. Me çka kemi kaluar e ke fjalën? Po. Po s'ka qenë aq të rënda ato që kemi kaluar bashkë. S'ka qenë të rënda, po ka qenë pengesë për shumë gjëra. Si nga drejtimet që morëm. Një penduar për drejtimet që ke marrë? Nuk mund të them që jam penduar, ndoshta mund të jem penduar për peshën që u kam dhënë gjërave. Por që jam penduar që interpreva gjatë me ty, ke kuriozitet të dish pse të zgjodha. Shumë kuriozitet kam, sidomos pse në këtë kohë që fillove u prishe le të themi me marrëdhënien që po krijoje më parë. Pra, i mish ndodhi se kishe lidhje fare me zgjedhjen, ti ishe që më përpara menduar për zgjedhjet, kisha menduar që më përpara thjesht duke parë që situata e tua ishe gati në deklarim që shpreh, edhe po mendoj mos ndoshta po nxitohem apo mos ndoshta nuk kam kuptim, por ku kam parë dhe pjesë e fundit që jeni distancuar, si thuash, e thash që po. Ti ke ndryshuar kohët e fundit, edhe pavarësisht se ne kemi pasur ato, si thuash, mos marrveshje tonë, gjithmonë keshën aty afërmim backstage, ose më çfarë. Shush kohë fund në friend zone. Je ndjerë ti në friend zone? Jo, si jam ndjerë, them drejtën, po nuk e ka kuptuar kur. Pavarësisht se në thonjza për të gjithë ne ishim friend zone, ne gjithmonë flirtonim me njëri tjetrin jashtë. Në vërtetë. Po dua di çfarë do bësh pas si takimi. Në basë të kimi, të shka në shpi. Jo, si që ndronë, që është jetë, a koma i ke dyrë të apur, apur? Jo. Nëse ke parë dhe reagimet e mija. Përse të dëshka i shumë të mendojshë? Jo. Shka nuk duha të nëzitojmë, ikse nuk kam vënë, asë nuk do vënë. Sepse nuk duha të nëzitojmë për gjërat, por që të t'jap shpresa dikuj tjetër, jo, nuk e meritojnë. Dhe më thënë, unë jam me këtë që nëse do jetë dikush kra me, duhet që më meritoj, dhe ta meritoj, dhe na i nuk më meriton, shumë e thjesht. Kush me ndonë një se të meriton? Nuk mund të flasë para kohë, por që asë nuk dua të bëj gabime. Qa që anë gabime? Gabime që të bëj zgjedhjet gabuara, dhe nëse jam në program tani, dojmë shumë selektive. Të kam thëndi qka në fillim të kur bëri hyrje në Erioni, që kujdesa më të zhgënjesh, të thash. E kam thënë dhe unë këta. Është dhe në një video, kështu që ka problem tani. Gabimet janë për të mësuar, dhe në momenti që mësojmë është për mos t'i përsëritur më. Ka shumë pesh kjo fjallë, se në qëfëse vërtet mësojnë në gabimet. Unë nuk e konsideroj atë të gabim. Konsideroj vete në veprimet që kam bërë, dhe sa shumë jam përfshirë. Do edhe në atë nuk e konsideron gabim. Ka qënë zgjedhje imja dhe në moment që mua për një moment më bëri të ndihem mirë, për një periudhë kohë, unë nuk duhet të besoja e shletë. Kjo ka qënë gabime. Ti ku qëndronë? Si e në këto momente? Mendoj se ngopen me qka japim ne dhe në njerë. Këto e rëpse për ndove? I mendova që do ishte mirë t'jepi mundësi njeri tjetëri, plus ka qenë e mërzitur, nuk më pëlqen të të shkoj të mërzitur asë njerë. Po mund të t'japë copë zalumë të rije që t'i shioshtë pak. Doa që ta nisim ambël dhe ti e pak i hidhët ndo njëherë, kështu që... Rape, o dhe lafin, sa do që ke sjellë gjithë në mbëlsirë. Ma angre gjusë më në zëmërës me këmë. Po, unë do të hatë gjithën për prejnë. Pse ishte kjo zgjedhje, pse këto? Se këtu? Me që dërë tani ke friksuar gjithë qunat e përputhen dhe i ke godit,
Mendova të cilë ja këtu që të të shqep që ikon. Më gadas është ti mua? Jo, nuk të gadas. Do jetë shi, zoti. Si të vati? Unë gjithë më kam dashur dikë që të më... Se të është më qëtësoj mua, jo të jemë unaj që egrë, të jenë më të egrë me mua. Se ka dal njeri. Më sol para kohë, se... Thua? Në në keqë. U më sove në këtë pozicion, nuk po reagon. Po më ke ka për keq në pozitë të vështirë. Qa do bësh në këtë pozitë? Qa bëhet, Bruno? Zdo la e në të këshu që që? Këra? Pak. Ku? Se i dhomë shumë kështë të gjithmonë. Si të ati? Se ti? Herë e parë që të shofë këshu. Këshu është kur mëftonë pas 4 muajsh. Ka i shumë që ke në zërë. Bajta ko pa shtrirë. E po ti dhe i ke i natë këto shtrirë, shkërërë, të këtion. Akoma para 4 muajsh, e ka ndryshuar, Dani. Mirë, qërë, qërë. Kam parë që e shgrirë shumë, dhe është të shgrirë. Qërë, pak. Ku do të qërë shumë? Të ndrojnë pozicionet, së në pëlqenë shumë. Si do? Qërë. Jo shumë i poshtër. Qa? Po t'ja të pëlqenë të egrë, dhe? Jo gjithmonë. Si jo gjithmonë? Varet nga situata. Kur jam në nxehur, më pëlqen egër. Po ti s'ka më shumë nxehur. Po pse kështu? S'ka më shumë egër, se di pse. Se? Më ke... më ke qetësuar këtë kohë. Të kam zbut. Kështu zbut është, ne? Si? Kështu zbut është. Varet, jo, jo. Nuk ka të prinë më shikimet. Të edhe shikimet të tua që janë kishë, sot. Shumë gjëra po më thonë. Qa po thonë? Po se di, janë të vërteta, po jo. Më mjërë këshu. Kisha në me për që kjetë cimë. Të kunë. Pse të umë në fjarët, më që? Pse të umë në fjarët? Qa të përshimë më shumë të kunë, si shkam qënë dhe tani gjatë të kohë. Edhe kjo qëtësia e gërë më përgjene. Në e fakti që këndër përgjigjesh. Dhe si asë e vrajshdë, vajtë e cakoj si aqë e vrajshdë në fjallë. A me më përgjene, nuk e aqë ofendusë, ose aqë... Marte në jonë shumë ndryshë, tani. Po, këto flokët pëse i edhe më njanë, që do të bëshë? Që që bëhet kër lidhen flokët më njanë? Ose kër lidhen? I lidha, sepse do finim këtu. Që të mendojnë kër lidhen flok Hajde, u dërëzove, ka shpejt. Mendoje këtë si ku ke foton e dikujt këtu. Sa e nuk të qëllon më brapsh? Pa e di, kur shë shaj që më qëllon më brapsh? Ja. Po dhe të ka që i natë ke? Kë ke? Jo, unë jam mësuar, e këvajta ko me i natë. Si ndihesh? Shumë mirë. Pse e thonë me gjithë më zëri? Po edhe më lotë, e? Ti në të gjitha sportet ti e mirë? Të gjitha zakonisht. Që do më mësosh tjetër? Në nësi ka të të mësoj si të shpresh më shumë djenjat. Që ose ndjen di shka më pëlqen që ta bësh, qëfar doj që të jetë. Ta njës po mendojnë pasoja? Jo. I qëfar? Se mendojnë që do ketë pasoja? Ta se mendojnë farë? Se mendojnë farë, më pëlqen. Kështë duhet të jeshë. Qëfar do bëje ti nëse unë dilja nga jo studio? Dhe kur kemi diskutuar, kur kemi pas probleme ose në situatë që se me ndjerë mirë, gjithmonë kemi thënë që t'jemi të dy aty. Do përpiqesh e do? Normalisht do përpiqesh e të ndaloja. Tim, qëfar do bëje nëse do t'ishim vetëm diku shumë largë, po takoheshim rastësisht. Mendoj se do ishte një natë shumë e bukur. Natë do ishte, pse? Edhe ditë. Edhe mëngjes. Edhe drekë.
çfarë do bëja nëse do isha e detyruar midis dy zgjedhjeve? Aty lidhet te programi, që janë ndjenjat e vërteta apo thjesht të dukesh mirë? Besoj se të ndjenjat e vërteta, sepse për të dukur mirë nuk e kam menduar ndonjëherë deri në këtë pikë që jam. Pse si me mua pas? Se më shef ashtu. Prapë shqetëson, të shqetëson diçka. Nuk e di qa, po të shqetëson diçka. Nuk e di. Nuk është shqetësim, është thjesht kjo pjesë që tash dua ta mësoj nga ty. Që të kem vetë kontrol, të mendoj gjërat, mos ta lëj veten shumë të lirë dhe vetë të di të menaxhoj situata që mos të kem pasojë. Mendoj që kjo rrugtim jon ka qenë shumë i çuditshëm dhe i veçantë ka shkatë. Isha në një pikë që mendoja që këtë rrugtim po i vjen fundi. E kam thënë dhe në studio që rrugtimi tim po i vjen fundi. Dhe tani ndihem sikur u riktheva ditën e parë që kam hyrë, domethënë në program. Kishe takimi i parë, kishim ato kritjet, ato tërheqjet, provokimet. Dhe unë ndihem sikur vërtet jemi nga fillimi në herë. Bashkë. Së mund të abim gëzuar për fillimin e ri, po, mirë të. Do zjemi prapë. Do zjemi prapë. Ma ka që. Do japim njëri tjetrit nga një grush për se cilën vra fjalë që nga ka vrarë. Ta një sunë, se kam shumë. Apo ta lëtë të para. Bërë atë shënjën hec. Shgryrë, ja. Buonë në zëmër ma ke godit këta. Në ka dhëmë, jo. Ke qëndruar madje shumë afër me njerës që nuk e ke ndjerë hiqë. Ka prek a isë, kam këtë prek unë. Të shumë. I ke lujtë bene, me zje prisje këta. Ndojhim të diku që di vetëm unë.